Edhe një herë vendosëm e shku me Artën me shoqen tem, me ble Coca-Cola. Edhe çokoladë. Në atë kohë. Edhe shkum të ajo, musafir, po qa që shishme më kardhe e çokolada dhe e Coca-Cola, nuk e ki idin. Me motive të tila, me të njëjtën emocion. Zdi, që e mund është me këqyr. Jo, pa i thëni është, po që. Jo, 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 më ndova. A e pini me limon, apo limon? Me limon. Me limon, atë që limonin e pas ka ty, dhe të bje dhe pak shëqer. Me limon shumë të vogël, kjo është pak i madhë. Shtrë dhe bi, shtrë dhe. Kalon shpetimi a i hidem O një amane to son të me jakluem O një talava mo që shja kam atetem Lelej! O që shja kam zano të aman aman O në këtë ven ajdem Kosova shovo ajdem O me pashiret O qyshe di mama na manu Mos i onë të kemë edhe pite Bon, valaj, për i me Valaj, pite Me qka edhe? Me qka dush, pite, me rëndësit Me lakën, laknur, përpeq Përpeq, përpeq I kena vish me dy pet Vish me dy pet E këta me dy pet nuk i hanti Që të kru më makin gjitë Këllë mu së makin gjitë Edhe gripin që të kru më makin gjitë A mu kas për më kru më stashtja Qëri kështë të bujt me konë këngëtari I preferu më juj Dafina për mu është e jashtë zakonëshme, është Dafina, talenti pa diskutushëm. Zëqiri? Po. Ka fanë shpetim o graja mojrije, po nuk marë tona pa shoqë mire, po pa shoqë mire pa jarada, po se i rio ma nuk bana, po pa shoqë mire pa jarada,